Përshëndetje, sot do të përgatisim speca të mbushur, pra një tavë me speca të mbushur. Si që shikoni në foto, do të na dalë një pjatë mrekullueshme. Si fillim, do të grim qepët. Kemi tre kokra mesatare dhe do t'i grim në këtë mënyrë, në mënyrë të çrregullt. I grim të treja kokra të qepëve në këtë mënyrë dhe do t'i vendosim në zjarr në një tenxherë me pak vaj të kaurdisen lehtë derisa të zverdhen. Vazhdojmë i trazdojmë me një luk druri, ndërkohë do t'i hedhim edhe pak kryp në mënyrë që të zbuten më mirë. I përzjejmë qepët, pra një tenxherë me qep, 3 ose 4 kokra të vogla. Në varësi të masës që dëshironi, pasi qepat të verdhet në këtë mënyrë dhe të jetë zbutur pak, ne do të përgatisim ndërkohë edhe mishin, do t'a presim në copëzat të vogla. Specat të mbushur do t'i bëj me kokla mishi, pra por jo me mish të grirë. Si që kemi në këtë mënyrë mishin, e presim në copa të vogla dhe ndërko skuqim qepën me nga dalë. Na duhet të mesatarisht, nëse do t'i kemi të ndara në porcione, na duhen 2 ose 3 porcione me mish. Mish vici në këtë mënyrë presim me një thik apo safat. Në tiganin ose të nxerën ku kemi hedhur qepën, do të skuqim edhe mishin lehtë. Qepën e largojmë e vendosim me një enë tjetër dhe në të njëjtën enë, duke qënë se jep edhe më shumë shije, do të kaurdisim mishin. Mund të kishim bërë edhe që në fillim mishin, por ndërko që të kursenim ko e bëmë më shpejt për para qepën. Në këtë tigan ose të nxerë të vogël, skuqet mishi, e kaurdisim me kujdes në ndimën e një luge, që t'i japim dhe shije, me pak fare vaj ulliri, e ndërkohë që e përzjejmë mishin edhe skuqim lehtë sa të thahet, mirë dhe të marri pak ngjyrë, ne do të vazhdojmë me domatet. Domatet i kemi zgjedhur nga ato të pjekura të mirë, pra të qultat, edhe do t'i presim në kubik mesatar, jo të mdhenj, po edhe shumë të vegjël jo, që të ndjehet shija e domates. E ndërkohë që do të hidhet tek qepa dhe tek mishi, do të zbuten krejtësisht. Na duan 3 kokra të vogla domate. Lëngu që lëshon domatja tregon që janë shumë të pjekura dhe janë shumë të mira për të përgatitur gjellën ose salcën në këtë mënyrë. Mishi është kaurdisur lehtë e tani në të njëjtën tenxhere do të shtojmë pak vaj ulliri në mënyrë që të hedhim dhe pjesën tjetër të qepës dhe domates. Vajin e ullirit do ta përdorim me masë gjithmonë. Vazhdojmë me kaurdisim pak mishin e ndërkohë do të shtojmë edhe qepën. Qepën të cilën ne kemi përgatitur më përpara dhe kemi lënë veç. Këtë procedurë mund ta fillojmë edhe nga mishi, pastaj të shtojmë qepën, është e njëjta gjë. Por ne e bëm përkollaj që të kemi qepën në fillim të skuqur. Tani hedhim dhe qepën mbi tenxherën ku kemi mishin dhe do t'i trazojmë për disa çaste së bashku. Do të shtojmë këtu dhe domatën që e kemi grirë para prakisht dhe do të zjenjë së bashku me qepën për disa minuta. Të paktën 10 minuta që të zbutët edhe mishi mirë dhe të marrin shije, domatja të lëshoj lëngun e vetë dhe të zjenjë me lëngun e domatës pra. Pra në këtë mënyrë do të bëjmë që qepa, domate dhe mishi të zjenjë së bashku, derisa të lëshoj një lëngë në si përfaqe. Këtu është kohë që të hedhim kripën, si pas dëshirës, ajsa na nevojitet, dhe ndosha dhe disa erëzat të tjera, si piperi ose rigoni. Do të shtojmë pak ujë në mënyrë që të zdjenë sa më mirë, e më pas do të përgatisim këtë mbushjen e specave duke shtuar edhe orizin. Mund të hidhni pak salcë domate ose specë të kuq pluhur, për t'i dhënë më shumë ngjyrë dhe më shumë shije. Ndërkohë që qepa dhe domatja zjejnë, ne përgatisim specat, i lajmë, i pastrojmë mirë nga bishtat dhe nga farat, dhe do t'i rëndisim në një tepsi ku do të bëjmë mbushjen e specave në fund. Nëse specat shikoni që janë të ëmbël, pra kanë shumë tul, e mirë do t'ishtë të hidhni pak kryp në brëndësi të specave për para se t'i mbushni. I rëndisim specat në tepsi dhe shikojmë për mbushjen. Mund t'i shtojmë pak nga bishtat e specave ose majës e specave për t'i dhënë shije.
Ka njerëz që i përdorin edhe bishat e specave për t'i vënë si kapak në fund të mbushjes, por unë në këtë rast i përdor për t'i dhënë shije. Do të shtojmë dhe piperin e zi të bluar, të cilin ne kemi të bluar në qast. Një lukë çaj ose një lukë kafe të vogël. Shtojmë dhe spec të kuq, jo djegës, spec të kuq të bluar. Edhe vazhdojmë të rrëzojmë edhe pak, sa të mblidhen të gjitha bashkë, japim shije. Pasi kemi të rrëzuar bashk, mund të shtojmë këtu edhe orizin. Kur shikojmë që lëngu ka shtëruar, lëngu i domates ka shtëruar, do të shtojmë dhe orizin. Në këtë rast, do të rregullojmë dhe për krip, nëse shikojmë që mungon pa kripa. Në rastin tonë, kjo tepsi do të shërbejë për një familje 5-6 persona, por nëse dëshironi dhe më pak, mund të përgjysmoni masa dhe të hidhni më pak oriz. Unë do të përdor një filxhan çaj të madh si mas, pra në këtë rast kemi 2 filxhan çaj për një tavë të tillë për 5-6 persona. Për më pak mund të shërbejë edhe thjesht një filxhan. Orizin do ta lajmë pak dhe e shpëlajmë mirë e mirë. Pastrojmë nëse ka ndonjë mbeti ose papastërti. Dhe kështu siç është do ta vendosim në enën ku po vzjejmë dhe ku kemi bërë mbushjen, pjesën tjetër të mbushjes, para qepën, domatën dhe mishin. Ka urdisim edhe orizin me këtë gjellën, dërsa të lidhen bashk. E lëjmë pak sa të shtëroj dhe të thahet mirë mirë. Përzim edhe orizin bashk me qepën, domatën, mishin. Me përbërjen e përgatitur tashmë. Do t'a lëmë dhe një 2 minuta orizin në këtë mënyrë, sa të thithi plotësisht lëngu. Dhe pasi të ftohet paksa, do t'a bëjmë gati për mbushjen e specave tonë. Mos harroni majdanosin e gryr, i cili jep shumë shije mbushjes së specave. Për të mbushur specat mund të përdorni një lugë çaj ose një lugë gjelle, si ta keni më kollaj. Të njëjtë mbushje që mund të përdorni për specat, mund ta përgatisni dhe për perime të tjera, për shembull për domatet ose edhe për kunguj. Në varësi të preferencave dhe shije që ka secila familje. Specat të mbushur për stinën e verës janë ideale sepse është një vakt që i pëlqen të gjithëve dhe ato që i pëlqen specat dhe ata që nuk e pëlqen. Mund ta largojnë dhe ta hajnë vetëm pjesën e mbushjes. Në familjen tonë pëlqejet edhe pjesa që ngel jashtë specave, pra orizi shtohet pak si me tepricë në mënyrë që të bëhet edhe një shtres jashtë specave. Të mbushet tepsia plot. I mbushim specat me kujdes, jo duke i shtypur në mënyrë që orizi kur të zjej të ketë të shtojë në vëllim, mos pengoj specin. I radhisim në formën e një lule në tepsi dhe pjesën e mbetur të gjellës së specave do ta hedhim jashtë në tepsi. Do të kemi kujdes që të provojmë për krip, pasi kjo mund të dali pak më e ëmbël zakonisht. Ndërsa për ujin, do ta kemi kujdes që në momentin që hidhet orizi të shikohet sa i lagë është dhe sa i zbutur është. Nëse është i zbutur, atëherë nuk do të shtojmë shumë ujë, ndërsa nëse është i fortë, mund ta përdorni dhe masën siç bëjmë për pilaf, për shkak që të na dalë kokër-kokër. 1:2 ose me më pak ujë, ndoshta nga që ka zier pak me qepën dhe domaten. Mbaroj me pjesën e orizit. E vendosim anash në tepsi në këtë mënyrë. Edhe hedhim pak, e mirë do të ishte ujë i vakët ose i ngrohtë, sepse specat nuk kanë nevojë për shumë pjekje, pasi është gati e bërë, gjella është gjysmë e gatshme. Edhe thjesht sa të piqet specën në furrë. Furra duhet të jetë para ngrohur, sipër specave duhet të hedhim pak krip dhe i vëmë në temperaturë mesatare, 200 ose 210 gradë Celsius. Për një orë mund të caktojmë furrën ose për më pak do të shikojmë në varësi të fryrjes. Do të shikojmë her pas here derisa specat të skuqen në sipërfaqe dhe të marrin ngjyrë, do t'i kthejmë nga ana tjetër më pas.
edhe do t'i lejmë prap edhe për një çerë kore ose më pak. Pasi është përgatitur tava, ka mbaruar pjekjen, e mira do t'ishte ta nxirrni jashtë furrës dhe ta lini të pushojë, të ftohet, në mënyrë që të shërbehet e vakët. Pasi t'jetë ftohur, atëherë orizi del në këtë mënyrë, i shkrifët dhe speci ka më shumë shijerë zbutur. E servirim në pjata, sipas dëshirës, nga një ose dy për person. Nëse dëshironi të përgatisim video të tjera, lini komentin tuaj më poshtë dhe na ndiqni në kanalin tonë në YouTube.